Kronisën i djali ma nena, me shkun për shpat. Qa nena? Kronisën atje, ata shqerës me desin kon la nena. U që kjo janë kon me des, ata të në kanë qita e kanë plagun, karnunja që ka tërsat, ka dhe. Kë djali vjo, këtë në kanë betë me që kjo, kanë qu i që kjoja, në shtabë atje. Okay, can you just clean this vehicle so that the press can photograph it? I consider this to be a very provocative act by the Yugoslav authorities, which has again broken the ceasefire. I'm working for the ambassador. I'm busy right now, right?